Doktoresha e re. Sa smuqe jam. Ulo ju lutem. Ktu, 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 ktu. Ja, ja. Po të lutem tani ulu normal. Kollitu. Jo, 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 që bën, jo, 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 kollitu thash. Jo, ish pantalonat. Shëndet që ke, nuk ka nevojë të vishmë në spital, vetëm pa koke, i e shëndoshe mirë. Pa më rakë. Pa më dirë. Gjithë mirët. Oh, doktor Resh. Hello. Jam keqë. Jam shumë keqë. Hello, hello. Ti e ish pantalona? E pas ke godit për pak, po... Së është asgjë mba e këtë me ndorë këtu? Nuk është asgjë, nuk ke nevoj për mua. Zdo më shosh, më se s'ka nevoj për doktor kjo. Vazhdo, vëj kujdes! Këllë? Po më qani b***? Po më qani... Po më qani... Po qua falem një e shumë! Oh, doktoresh! Ullo! A, bo, bo sa i pa kujdes shumë që nke ti... Qa problemi ka? Ma kam thyrër dorën. Ma thyrën dorën. Ta shot, këtë një? Jo, nuk është thyrër, është tje shëmbje. O? është tje shëmbje, do kaloj dhe, do shërojt vetë. O shi vjerë mjemi? Jo, pa mëra, kalon veta, jo vetëm vëj kujdes. Nuk e nevoj të më shoshme, nuk e nevoj për doktorë. Quni, nga bëj një peshk edhe djaf. Peshk edhe djaf. Jam Helmu. Si u Helmove? Jam shumë keqë. Kam grënë peshk edhe djath. Asë gjësë të gjenë. Peshk e djath ha sa të duash. Si nuk Helmuash? Jo, jo, jo. Sa të duash, ma ti pa mrak. Ti pa mrak nuk ka nevojt më shosh, mu arri i qetë. Pa ma në gocë, qa duhet bëjmë të pi i kafe me ty? Duhet më shtypi makina? Po jo, jo, thjesht më pyvet. Pse
Ti mund të pish një kafe me mu? Jam fancja jo të më e madhe. Qarë thumi? Po. Po folo go, se ngerem gjithë ditë të usakatu të rrath vetën. Shiko. Kemi? Se si jam mirë fare. Më thine i doktor nga këto. I qik më pak i le kanë shifim nga java tjetër bashkë. Oh. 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 Oh.